Mirdita, jam sot këtu për të kërkuar dorëheqjen dhe largimin përfundimtar nga çdo funksion të Edi Ramës, i cili me aktet e tij antiligjore, antikushtetuese, është sot simboli më i nxirr i pushtetarit abuziv që nuk njeh normë, standard moral, ligjor apo kushtetues, kur vjen puna për pasurimin e tij, për luksin e tij, për pushtetin e tij. Edi Rama është sot kryeministri i vetëm në Europë dhe në botë që krijon si përmarje personale me 420 milion euro të grabitura taks paguësve shqiptar si pas kontratave që ka firmosur në kundërshtim me ligjet e vendit për djegësat. Si përmarja e Edi Ramës e djegësave Tiran, Fir, Elbasan, është si përmarja e vetme në Europë me imunitet të plot në cilin formalisht shpallën në kërkim menaxher dhe administrator të kësaj ndërmarrje, por faktikisht ndonë se të gjitha objekte krimi nuk konfiskohet asgjë dhe ata shëtisin të lirë, madje kanë filluar presionin për të çliruar nga akuzat. Kjo si përmarje merë çdo javë qindra mijëra euro që shkojnë në kontot bankare të Edi Ramës dhe ministrave të tjerë me emra të ndryshëm. Procesi apo drejtësia ndaj këtij akti madhor kriminal po shpërbëhet. Ajo është faktuar tërësisht si skapi i partisë. Pasi doli me urdhër të qeverisë Alqi Blako, tani janë ushtarët e tjerë të kësaj si përmarje, të punësurit e tjerë të kësaj si përmarje, Gugalia, Zoto dhe Mërtiri, ata të cilët i kërkojnë Edi Ramës në mënyrë ultimative çlirimin nga akuzat. Edi Rama duhet t'i japë dorëheqjen të largohet me njëherë, sepse ai është i vetmi kryeministër në Europë, i vetmi kryeministër në botë, që ka realizuar me charter 137 udhëtime. Nuk ka kryeministër kundë që të ketë realizuar me charter as gjysmen e udhëtimeve të Edi Ramës. €22 milion udhëtime. Janë një abuzim i çmendur, i çfrenuar,
janë më shumë se çka shpenzua biroja politike e diktaturës, ju garantoj në 20 vitet marras bashku. Ja një gjakpirje pa mshirë e pensionistëve, e arsimtarëve, e fëmijëve, mësuesve, mjekëve, pedagogëve të universitetit. Për të gjitha këto, Edi Rama ka si shpjegim depersonalizimin e ti, të plot, kur u thot shqiptarve se ka shpenzuar njimi e 50 lek të vjetra për udhëtimin, të më fali, po, 150 lek për udhëtimin, për udhëtim, kur u thot shqiptarve se charterin, Ismailin, më fali, të Air Albania, i është dhënë për promovim, për promocion të avionit, pa çka se avionin e një udhëtim për promocion, shpenzon 150.000 euro minimumi, qefli i madhë promocion është na del, turpi i turpeve. Edi Rama, për të mbuluar këtë super skandal, faktin se ai ka përdor charter, ndofta, sa të gjithë kryeministrat e Europës të marrë së bashku, e detyron atë të flasë për charter, të flasë me gjuhën i një ordineri, të flasë ashtu si që kanë thanë, si kur ka traktin trecë, në tru dhe gojnë si pjesë fundore të këti trakti. Po asë me këto nuk e mbulon dot ai skandalin. Ai duhet largohet me njëherë si kryeministër. Edi Rama ishtë një armik i egër i votës lirë të shqiptarve. Djerë nga Dibra, a ju zotue për sëri në një show, në një show festiv, foli për sëri për plaçkitje dhe grabitje të votave, të përdorish një show festiv për të zotue se do plaçkis votat, sfidon të gjithë shqiptarë që besojnë tek vota e lirë dhe i mobilizon e motivon ato për të të dhënë përgjigjen që meriton armiku i votës së lirë. Por natyrisht, nuk mund ndodhë ndryshe. Ata që festojnë, të zhytur në luks, ata që paguajnë dadot e koneve 700-800.000 lek në muaj, ata që paguajnë dadot e breshkave, po kaq, ata nuk kanë ndjesi për qytetarët. Atyre, xhepat, portofolet, taksat e qytetarëve u duken të vetat, u duken private. Edi Rama duhet largohet me njerë nga zyra, t'i apë dorheqen e të paracitet para drejtësis. Për të gjitha këto, po dhe për aferën e madhe, të Butrintit, ku ai shpartaloi parkun e Butrintit, vetëm për interesat të veta dhe oligarkëve të ti,
Edi Rama duhet t'i japë dorëheqjen më një herë. Sepse ai është bërë zëdhënës i bratja Kariç, i vlezëve Kariç të Vučićit. Në emër të interesave të tyre ai po mbyll, po falimenton të gjithë industrinë e birrës të krijuar në këto 30 vite në Shqipëri, duke lënë pa punë mijëra familje të cilat jetojnë të punësuar në sektor të ndryshëm të kësaj industrie. Dhe këtë e bën direkt vetëm për interesa në kuadrin e Ballkanit hapur, për interesat vëllezërve Kariç, të sankcionuar me sankcionet fuqishme në kuadrin e sankcioneve ndaj Rusisë. Edi Rama duhet t'i jap dorëheqjen për mega aferën e të mërshme të portit të Durrësit, i cili ka përfunduar përsëri në ortakri me Aleksandar Vučić, me ata të cilët u zotuan se do investonin 4 apo 12 miliard në waterfrontin e Savës dhe kanë investuar gjithsej 20 milion euro. Edi Rama duhet t'i japë dorëheqjen sepse ka shtruar policinë e shtetit në një band të paimagjinueshme. Njëri pas tjetrës vriten të rritë në rrugët e Tiranës. Çka nuk ndodh në asnjë vend tjetër të botës. Për të gjitha këto, qytetarë shqiptarë janë të vendosur më shumë se kur që këtë në dorë t'i japin atij vendin e merituar. Të përmbysin pushtetin e tij. Ndaj dhe njëherë kërkoj largimin e ti të menjëhershëm nga dhe dorëheqjen e ti si kryeministri i vendit. Nuk pafshim.